Duart roketjet me të cilat bashkëshortja dhe një grusht politikanësh mbështetën fjalimin përmes të cilit Boris Johnson njoftoi dorëheqjen, bie ndesh me qëndrimet e qytetarëve dhe politikanëve të tjerë. Në Skoci, kryeministria Nicola Sturgeon nuk e fshehu lehtësimin e saj nga dorëheqja dhe po ashtu qëndrimin kundër zgjedhjeve të reja. Mendoj se nuk do të ketë zgjedhje të reja të përgjithshme. Një lider I ri konservator që do të jetë kryeministër do të kërkojë kohë për të stabilizuar dhe për të riparuar disa nga dëmet e thella që Boris Johnson I ka bërë Partisë Konservatore, edhe pse antarët e saj e kanë lejuar të bëjë. Nga Moska, zëdhënësi I presidentit rus nuk u kursye. Kjo pasi Johnson prej vitesh ka qenë një kritik I politikës së jashtme ruse dhe qeveria e tij është një nga aleatët kryesor të Ukrainës. Shpresojmë që në një moment të caktuar në Britani do të vinë në pushtet njerëz që besojnë se problemet mund të zgjidhen përmes dialogut. Por zor se kjo mund të ndodhë së shpejti. Ndërkohë, presidenti Ukrainas, Volodymyr Zelensky, I telefonoi Johnson për t'i shprehur keqardhjen e tij për largimin nga posti I kreut të ekzekutivit britanik.